Kryeministri Edi Rama ka publikuar në faqen e tij të Facebookut një ndërhyrje të kompleksitetit të lartë, e cila është realizuar me sukses nga personeli shërbimit të kirurgjisë urologjike në spitalin rajonal Memorial Fier, tek një pacient 74 vjeçar nga Fieri. Ai shkruan se fal bashkëpunimit të shërbimit ambulator, të shërbimit të imazherisë avancuar dhe të shërbimit të urologjisë u realizua në kod diagnostikimi I rastit dhe realizimi ndërhyrjes së vështirë, nefrektomi totale. Kryeministri u shpreh mirënjohjen ekipit të mjekëve kirurg në spitalin Memorial Dr. Mehmet Karadaj, Dr. Günhan Can, Dr. Mario Shehu, si dhe personelit të infermierve që asistuan në gjatë ndërhyrjes urologjike. Spitali rajonal Memorial Fier u shërben të gjithë pacientve të rajonit të jugut, qarkut Fier, Vlorë dhe Gjirokastër. Spitali është pajisur me pajisje mjekësore të teknologjisë së fundit. Ekipi I këtij spitali përbëhet nga mjekë të specializuar nga Turqia dhe Shqipëria.